na kanë prek në tela gazetat zvicrane apo thënë ndryshe disa prej tyre. Në një intervist live të Gjerdan Shashirit për televizionin shtetror zvicran, pas së ndeshjes Zvicrës, kombëtares së Zvicrës në futboll, pra kundër Irlandës së Veriut, ishte Gjerdan Shashiri, ai i cili jepte një intervist live për këtë medium, për këtë televizion, edhe në ndërkohë vjen një tifoz apo kushdo që është, një xhaket ja vendos krahve Gjerdanit. Në xhaket është edhe emblema e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Reagimet ishin të shumta, e sidomos nga mediat zvicrane, edhe ato shkuan as larg në këtë farë muhabeti, sa që në fillim në Bliku, ishte Bliku zviceran, Bliku që është goxha prestigjioze, edhe pse njihet edhe për skandalet e shumta, megjithatë ishte Bliku ai që e publikoi në Ballin si lloj titulli, themi. Çka ku e keni? I cili në shkrimin e tij të parë, në titullin e parë, cilëson në emblemën, logon në atë gjaketen që u vendos Shashirit, e cilëson si organizatë terroriste, pra ushtrinë çlirimtare të Kosovës, e cila është njohur edhe nga vetë shteti zviceran, edhe vetë shteti zviceran është ai që i ka ndihmuar shqiptarët në kohë të vështira, ka pranuar me qindra mija shqiptarë që janë larguar nga lufta për të shpëtuar kokat e tyre, kokat e familjarëve, dhe vjen Blitzk .ch, e cilëson si organizatë terroriste. Më pas vjen titulli i dytë, paksa më i butë, dhe fare në fund, pas reagimeve të shqiptarëve, sigurisht, që ishin me shumë vend, Bliku vjen me një titull të tretë të përmirësuar. Edhe megjithatë ka 1462 komente, ky titull është publikuar para 15 orësh. Edhe tregon për reagimin e serve ku ta diunë. Sidoqoftë, çka jo merr mendja ju? Shikues dhe dëgjues të dashëm. Për besë, Robin, nuk më kronë në menhesh për këtë një, ta është ti më caru pak me që të farë gjendjen që ndodhe. Thira më shumë për ata mediumi zisran ko shumë edhe gazetorë sërbë që janë aty. Që bashkëpunojnë më mërmene me ta dhe kanë bëhë të farë shkrimi, po ta është ata pa tjetët me kërku folje. Po menimi e më është që në përqesin deshe ku në të pak të nuk është të lujtë Kosova së Shqipnia, jo me bo që si gjeste, po, se nuk të ata kanë. Kjo është e vërtit, a i ka qeni një eufori, moment e euforik, po me gjitha to, si kur ta kishte shkruar ndo një medium në Rusi, në Sërbi, na kishim qenë regull, se jena mësu me titu i tilë, po një medium zvicra në onën tjetër e dim sa shumë ka bo për popullin e Kosovës, edhe me dalme një titull tilë. Unë e mendoj që nëse shqiptarë, sidomos ata që jetojnë në shtetet Gjermanfojse, Zvicër, Suedi, apo mënoj Zvicër, Austri, Gjermani, kishin me i shkru redaksisë Blikut në këtë rast, jam i bindur, jam i shkru, po edhe me kërku prej tyne që ata me dalë me një kërkim falje, nësi ju bëhet presion, do të duhet vepronin, ashtu, të kërkonin falje. Unë me nejë që shumë kanë reagu, ma mërmej që ju kanë shku shumë Blikut edhe gazetat tjera, po tash desa të reagujnë ata, si për shumë të drejturat Blikut, po kush janë ata që kanë bëhet shkrem, ma mërmej që kanë me ordhë me një kërkim falje, po është edhe një gabim i juni që për çdo sen pja bojmë ka pak vetë vjetit shirin. Po, ndëgjom, është e vërtet, mirë po gazetarët, na e dim se qëtë punë po e bojmë, nuk gudzon me urë mbytë ashti edhe me dalë me cilësu si organizatë terroriste, sepse nuk është e ti. Jo, ato nuk gudzon se në qëse në kanë panua ta njëve si shtetë, amon, apo bim këndështim e vjetit. Po, atër i bjen që ata po i përkrojnë terroristë, që ashtu po i bjen këj muhabet. Po dhe, po problemi është që tash nuk ditë kush e ka shkru aty, se pasi që e ka ndru atë fartisin, se e kom po që e ka ndjek minjere e ka ndru. Tre herë e ka ndru. Tekstin përpoha që kanë shku në Bliku njerë terroristën e që e premisoj, kështë pak e zbuti. Po, në... Po, Argen. Qysh jetë të ufo, mirë se në erdhe? Mirë se tjeta. Cuf, a kina i kongë që ta kujtën e i periudhë të ndët jetësore, kështu, që kure dhe gjënë që i përshtate teksi, si kur me pas shkru ti vetë? Po, lemi kongë të bubë e kakubi me qëtë tekset atyne, po mës më lej kongë, se kongë kemi bolna, me kongë na i vrojmë, krejtë. Hadi, cuf, kalzoma për këthemë, vashka, a kit Facebook-un hapa ty? Kujo jëmë në kërnë, jëmë kërnë të vozitë.
Po e di, e kom licu të sotit, e kom licu të jeshit, e jem të kop. A i ke shkru, a i ke shkru bliku të nëj mesaj, diri me, jo komen, ja, mesaj. Ja, do, nuk i kom shkru as mesaj ashtë po gjo, po e kanë premisu pak, e kanë la pak, se kom pas një të sot me shku, mja u bo 8 pa dit. Ja, nga, kjo e lamja është në gjuhën... Ka gjuhen... drejt, ka drejt, gjdo njonin me bo 8 pa dit. Po ma. Mas jemi i popull i vogël, nuk jemi organizum, nuk kem ambasador, nuk kem kur gjo, na kemi në blik shumë shqiptar, po. Që punojnë vetë si gazetar aty, lijojnë si gjonash, kjo është diskriminim total. Cuf, apo menon që shumë shoqata që i kemi në diaspori, kemi ma shumë organizu koncerte me Tupana, me Sula, me 17 shkort 28 nëntor, po nuk i kemi të bashkum me reagu në momente tila. Ato e në organizata veç përfituese për vetje personale. Mm. Sa në s'ki gjo për tyne. Asë një sanë heq deri sot, unë jo ma shumë, unë jo ma shumë i mdofosë në ambasadorin tonë. Okej. Okay. Unë kom pas kontakt me ish ambasadorin po. E parë, po nuk mundet me bo gjonë. Nuk mundet me bo gjonë këtë punë. Mi e bo, unë kom pas në reagim... ndim me shku, mi a bo akt pa dite, prokurori i shtetit. Okej. Okay. Edhe më kërku falje. Mi po e ka premisu pak ato pas. Ndejom. Nuk në media, në gazetari është sikur ai ja steku me pupla që e shpërndon. Nëse të kthehesh me imledh nuk mundesh. Nuk e ka peshën e njëjtë reagimi për mirësimin në këtë rast që çuçi ka titulli i parë. Sa i përket Jordan Shaqirit, një rast i tillë ka ndodhur edhe këtu te na Norvegji. Kur Prishtina ka luajt me Molden, para 2-3 muajve. Okej. Okay. Televizioni më i njohur norvegjez ndërkoja i qun shqiptar serb. Ua. Edhe kanë reaguar, më njëherë kemi reaguar na komuniteti shqiptar këtu. Okej. Okay. E kemi bombarduar ndërkohë edhe gjatë mbrëmjes nesërmën, në orën ndajme qendrore kanë kërku falje. Na u samira pse. Kështu që shqiptarët e atje e Zvicës mos e dorëzoni. Bëni peticion edhe shkruani vet. Mos pritni ambasadorin. No, çashtu. Edhe secili çdo postim do të duhet të bëj tag mediumi caktuar, Bliku dhe ai tjetri që ishte. Ne kemi dërguar direkt në Enerko, kështu që faqja aty ne pothuajse është bllokuar. Edhe me një herë gjatë mbrëmjes, nesër më ato kanë dalë dhe kanë kërku falje. Perfekt. Kështu që okay. Qa muna me bu vetë, na për vetën tonë më spritne. Edhe ai njeri që a ka vënu jok në atina shashiret, ai nuk mund me qenë shqiptarë, se nuk ja bën njeri në ka bogabim, aja, pikrish, unë e di që në eufori, thujmë, wow, bravo, po, ashtu e dëmton i moshin. Okay. E dëmton se ashtu, ata me nëspresin në shkantë me bu, për me qa... Ata janë mjeshtër të mashtrimeve, mjeshtër për këto sana. Falënderoj shumë që telefonove, u gëzofsh, ditë marë.